Lajme. Rob ma kanë mirë dhe dzirë. Po, a më ke follow shtua? Po normal Po, e se kena follow rë këtë motra. E kam pas rujt që ta account me sy, si Po sy ta të kanë ba. bërë dhe ty, më kur të pash ti e kishe 4000 follow. O, vlla im, po është tjetër. Ke bo follow të i tjetër? Ma mbyllën se di rob ta të kanë bërë follow ajo. Si të kanë myll, live-in a qa? Live-in, live-in. Po ti e të pash kur të e para, rë. Prit, po më duke se të kanë bërë. Guys, this is the number one king from Albania. The name is Kozak Braçi. 5 years in TikTok never go down. Every time is on top. Kozak Po, shpërndani pak, shpërndani Braçi pak. O Zio, a do bëjmë në i lojmë Fiber, o burr? Is the singer number one in Albanian. Ladies and gentlemen. Hej, takova Dorin çfarë? Re. Priti sekundë. Kozak A do kalojmë Fiber, o burr? Brashi. Si e ke kohën këto kohë, se këtu dalin? Po qa këngë është e se s'jena për këngë ne, o burr. E ki filtrat, po nuk e di më e pa dashje, rë. Si ka mundësi? Si e tre veta live. Është adresë edhe po, adresë e. Jo se që ka keq. Po ka në live. Bërë. E ke filtrin, po se di më dhe pse kam vënë filtrën. Jam bë si pidhat me filtra. Rë. A do im Fiber, o zio? Number one Kozak Braçi! Dani pak, o çuna, dani pak live, A do kalojmë Fiber, bëjmë një lojë të fortë. Për zotën Fiber nuk kaloj tani për momentin. Është data 28, ju kam pas premtu lojën, a? Po thash t'ja ushtim më 30, po se di se qa thojnë këto. Ku e ke lojën? Fiber apo në TikTok? Jo, jo lojën, kështu më organizim, o Skorpions. Jo lojën më organizim, lojën atë bukura, se jam kthy kozak në TikTok. Po shumë mirë më TikTokun, unë kam thënë që ti në TikTokun do të jesh. Jo, duhet me marrë njerëz nga TikToku me jau tregu që Fiber ekziston. Po mirë ma edhe Fiber edhe TikTok mund atë dyja opsionet. Hello, bro. Ore, ore, my, I'm fine, you? my driver. E unë kam blloku zonin aty në zio, bllokoje. Nej, po me gangon, qa u bo, zio? Kur të dali? Ah? Kur të dali Klevio? A del tonin? Se di. Ti se di më la, këtë problem është bërë këta. Kur dale fel vet. Pa ka me dalë të honën, si ta thënë pra do dali të honën. Kush tha? Më shumë thënë pra i kështë thënë Semi, do dali të honën. Se di për zotën unë. Rot me shef kam me dalë qysh tash. Po qa kanë kap më zio, se i s'ka bë gjorë. Dhe e s'po të pyes live dhe të pyes në WhatsApp, të kam marrë burr, po s'na i hape tjerë. Kishi qonë me një timin, a? Ha? Kishi qonë me një, pa? Por, ka respektu fort çaj. Ba blokër. Po ka e gjetë. Mora makinë, ishte makina me qira. Ishte bablok, tipik, ta, tamam kuksian në burr. Se njofta i kuksian të keqër burr. Ja kam blloku zonën o zio, ça thojnë qëtorë? Edhe unë ja u kam blloku. Shumë mirë e ke bërë. Ma prekën, ma mbyllën akauntin më zio, rob sa kisha 20 ditë pa hy live, rob të motë. Nuk kusho. Më bo follow o kush, akaunt të ri, ma mbyllën akauntin, rob. O Lulu. Lulu! O çuna, më boni pak follow dhe shpërndani pak live-in, o burr. O zio, pse si, a i heqim qëta, rob? O Lulu, ta zemën. Po, janë më të fortit në botë të këza. Po si do më bo shumë punë. S'kuptohesh dot me to, ë? S'dim anglisht, po s'kena që me folë. Do dali gangor, do dali gangor, se s'ka bërë që Rëp shpije shkryjtja jo e quna. Nuk dek doj nuk ju rrejnë. Po Ka zio kishte shkryjt ajo. të taksave, ai pe këto olla. Po ç'a taksash me pagu? Këta e mbyllën TikTokun olla. Ë? A? Kishin dalë të taksave, ai pe. Kush ka hesh lek, e pagu 20 e sa përqind, sa është në Shqipëri, sa përqind në Shqipëri? Se di o bishe, po këta e mbyllën TikTokun olla. Po s'ka lidhje të bëhet çdo llogari që është veç. Po TikToku është i mbyllur, më ç'a takse kërkohet? Po mirë, Sa më këta përqind? nuk 15%. Po pse si marrin Top Channel-i që bën reklama 1 minutë 7 7000 euro 1 min 1 sekond. Se si marrin Top Channel-i të klanit të këtyne. Paguajnë krejt. Paguajnë, a? Edhe ne pra do të me paguajmë. Nëse paguajnë krejt, edhe ne do të me Ti, paguajmë. ti, jo unë, jo ne. Edhe ti, edhe ti. Pasha Allah më pa qa heqi pen. A se ke heq, as unë, s'kam është me dokument, o gari. Jo, jo, s'un thush ti. I Nuk kam heq, intereson i kam heq. atyne, nuk intereson atyne, a ke heq, as ke heq. Na, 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 na. Jere, no, no, no. O putalla, o Pagu ignorant, taksa. o ignorant. Do hiqet ti, do qa lek shkanar në llogari, aty shifër. Po ty ta mbyllin akauntin çdo 3 ditë, ku kanë me ta pa? Qa, qa ke heq me bank? Po, sepse e shofin me bank, të ardhmet e lek, vëkos, unë s'kam heq. Unë as unë s'kam heq me, me bank, s'kam heq gjorë. Po i ke heq nga Paypali ku kanë shku lek? Në bank. Mu mi merr menaxheri vëllai. Menaxheri, ku i ka që ai, ti s'ke asnjë lloj problemi. Po mirë, më rregull. Ai do i paguje. Jo, jo, mos s'ka bishe, lidhje unë që s'jam tani, ku ka rezident dalë Shqipëri, ky ligji? o cio, po Unë nga s'kam heq sot e lek. mrapa, do Në shkoj rëp shpiun paguj. penin jo. Do të mi pagu taksat shtetit, o zio, se e meriton shteti me ja dhënë taksat. Po paguj ja vlla, se unë s'kam lidhje. Po krejt ti paguj. Po jo më dha, do t'ja paguajnë krejt influencat, vetëm mund të paguje? Ose fer. Pse si hoqe shta, o zio, 1000 veta shkoj live. Jo me kallu këta shpërndajni pak, aman. O zio, bëjmë edhe pak lojë me këta dhe i heqim. Prit, po, po, po prit ti gjejnë njerëz, të të vinë njerëz të huj, të më gjejnë ku jam. Shumë faleminderit, ruje Pra, parë se. Shpërndajni pak live, do t'i heqim, sa loja funit. re. Ose kë, çuna, thot një ka i share parë zotën, hajde, hajde, hajde. O zio, rob ka me ka me do të më i paguaj të burr, do të më paguaj të krejt drejt kanë shta. Po të paktën hape, o Edi Rama, hape TikTokun o vllai se ti çdo normal që do i paguajnë taksat, po do të më ja marr edhe jetës është qef që merr nga 5000 euro dhe 15000 euro mos me postu gjona për domin e tjetrit, do t'i merrin të gjitha taksa, jo vetëm neve. Do të paguaj taksa klani, Bora Zemani që merr nga 10.000 euro me i përmen emrin Zios që ka lojnë Jo, jo, TikTok. unë s'ka marrë kush lek rëpt. A kupton, rob? Të kanë Ej, marrë. por zotën, o gëza, të lutem. Vet, vet ke thonë, o Zio. Kështu që duhet me hy krejt në SPAK, jo me na hy veç neve. Prit pak, se vetëm ne do ta hajmë, do ta hajmë gjithë. Që e ke punë të haka vetëm Kozaku. Jo, jo, rob, Kozaku do i dali dhe i përmeni tonë emrat, do dal tani unë dhe përmen gjithë emrat. Jo, bish, jo. Ka pagu nga 15.000 euro ky me e përmen një herë të Top Channel për lojën. Vlla, ku janë lektër? Ato ai, Edi Rama, nuk e di unë. Nuk e di. Lek, ku janë lek? Ti ka dhënë që ky bisha këtu me e përmen. Kam dhënë lek, vlla, unë kam rrejn. Mm, ka rrejt, edhe ne kena Ai rrejt. e më drejt audiencën, e, pse çaj u prisha punën si drejt audiencën. Edhe ne kena rrejt, pra s'kena marrë gjë. Jena minus. Oh, jo, shok, aty është llogari. Sa do ka jo. Llogaria ku a fut paraja, aty duhet me me pastru lekun. O rob, unë s'kam asnjë para të futem në në emër tim, s'kam fut ndonjëherë lekë bish. Po ai që i ka fut nga TikToku jot, ti nuk jep përgjigje, prap. Po mirë, ai që ka fut nga TikToku im shkoj ta zgjidhi, menaxheri. Po, po, rob. Ti jo, që ke marr miliona, ke marr nga 250.000 euro për i lojë. Unë, Neve vetë i kam kemi- marrë, po nuk i kam çu në bank. Ve, vet kena thënë, e kena marr nga 1 milion, nga 2 milion. Po, Ti ke thënë po. 30 milion. Për 5 minuta, po, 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 beri, as beri, nuk e apo. uli. Hm? Po, po. I kam marrë. I kam marrë. Po mi heq, Po. mi qu ke shtëpia, s'kan hy me naj bank ato. Po vllai, Bora Zemani ka marr 15.000 euro vetëm për me përmend emrin Alex te Top Channel, se s'paguajnë taksa. Marrë Bora si lek. Se s'paguajnë taksa këta që kënojnë nëpër koncerte, ro. A do vini te ne me kërku taksa te ne tiktokerat që rrim gjithë ditën këtu tu tu lyp me marrë një luan. Ku a Luani? Si me- Luanin ka 7 vjet se kam pa. Se si merrni taksa lypsave në rrugë. Si marrin taksa? Shkoni. Po ti s'ke kam ik pa pagu, kësa, harroj. Merrni Po ti s'ke kam ik pa pagu. Atyne. Jo, unë kam e Po s'ke me pagu, ik, unë jam s'ke e me ik nik. pa pague. Po si 15%, ne 50 na i merr TikToku, 15 i marri shteti, 35%. Pjani! S'kem ka me ik pa pagu. Në botë. Ke maru Do i punë. paguar. Do i paguar. O, zek! Po, unë e kam pa emrin ke Kozakut të ke Spaku, po s'kam dasht mi thonë gja, mi thonë drejt. Rob Kozaku te Spaku, Kozaku, rob, s'ka qa hy Spaku, rob. Kozaku është është me ju fut vetë Spaku. Me, me që më kanë thonë, nga fillimi do vazhdojnë ke Kozaku, sepse kanë bo llogarit, që s'ka Qa lashit, o Gerbria, o Bablok. Të lidh zhivën Alex Visha. Të lidh zhivën Alex Visha, rob. S'kan gjujt i lule. Po pasha, pa zemën o zio. Me gjerë follow ke Milan. A kupto gos? Rob të zio. Po pa shpeja më ke i panter borxh, atë ma gjuje. Ke dy vjet o pa shpeja, dy vjet ke me atë panterën. rob. Po e ke ka problem këtu se ta gjuj unë. rob. Nësa vetëm kanë borxh, më ka buje çollopekur, 4 avione. Sa të ka gos? 200 euro bujo, 150 euro më ka pa shpeja, ja ku është, ka 2 vjet, edhe qesh. 2 vjet. Ai heqim shto o ziur. Heq. Ndau. Go. Po pasha. Ja. Juanil, Zeka, Oe. Sefer, I see you. Narmin, bye bye. O kaz, Allah. tani do bëjmë një lojë super lojë. Kush? Ha? A e bëjmë me Luan? A gju direktor? Lek kem lek. Në centëm center, këta. Centëm cent. Po një net, o bablok, account i ri, ma mbyllën çfarë, nesër më hapet. S'pas kam follow, bona follow, account i ri, hape lojën. Ama gju Luanin direkt, tek loj. Pa, pa, tek lojë. Rap ma gjunë direkt, hajde më meja një luan pash kishën e Laçit. Pash kishën e Laçit të meritojë. Ue, Big G! Hajde, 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 hajde. Vetëm like, vetëm like, vetëm like. Ta rrëmbej luanin më vdek familja. Ta rrëmbej luanin. Ue, ka rrëmbe Luanin, o, budala! O Gerbria, o bablok, në në motë Ue, ka rrëmbe Luanin ti, ue, kosa! Oj për kish në noqi, për kish në nojt. O Gerbria, gju edhe njërë, rëp nërë tresh, ti shkë putna. Ta shtrëngoj për kish në nojt. Ta shtrëngoj. Jo me mu, rëp, jam e i fort, jam, nuk vdes si kurrun, jam i pavdekshëm. Kjo është e mira ime, se unë jam i pavdekshëm. Nuk vdes si kurrun. Edhe 80 vjeç do jem i famshëm. Edhe kur të vdes do jem më i famshëm se jam tani. E, ce, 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 ce. Shkëputën i pak. Hospitali Budallejve kundra me, le ta marri Luan mërse jena në hallo, bro. Pullit. G37, ti që thej. O malok, të qift maloku, ma të mirën e fisit. Amin. Amin, amin. Kozi! Ua zegër kapetan! Gjona Nirja! Hospital, fute i qika ty ke veni. O Diona, do fut në live, se më ka thonë edhe Aleksi. Hospital, Karina, o Alex! Mirushi! O në name, Armando! Amin, amin, amin. Maloku, ja shif dadën mu më bërë më Dan nuk se ku da ke. Malok, rëp, O kës! A lu shumë i pash ato dhët pompa? Ore. Që o ban? Gjëra. Që o bani, që o, shpejt e shpejt. Ban pompa të. Hec, një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë. Hec, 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 hec. Në këto pompa që më qakisa shë. Në këto pompa që më qakisa shë. Si ka mundësi 5 Ose- Si ka mundësi 5200 vetë live, a futet robota rë këta. O zek! S'ka Në ndodhur këto ndonjëherë. pompa që më qakisa O zek! 5800 vetë, ja unë kisha zemër. Do ma me pompa. A do me tregu trupin që a trupi ke? Më rrerë të më. Po edhe ja gjuta! Put në i tjetër të Që në kena një live? Na, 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 s'du më fut mo me S'ka ndonjë shqiptar. problem. Ti je kinez, ti më ka thonë spitali budalleve, e kam bo kinez për atë punë. S'kam shef, du me fut me nej kokër shqiptar, janë të usha, është koha për sharje tani, s'munëm një futës. Se filloj e mërzitëm, është koha shumë, është kohë shumë e nxehtë o vllai.